Besim, durim dhe mirësi. Vetëm kushtu mund t'i bëhet ballë sfidave me të cilat na përball koha, duke u kthyer në kërcënim për shoqërinë. Ky është mesazhi që po përcjell kisha në takime me besimtarët anë kënd të vendit. Për fat keq, ka humbë sot durimi, ka humbë sot përvojtria, ka humbë sot butësia. Jemi vetëm njerëzit që me njëri tjetrin tregojmë vetëm egërsi, jo butësi. Për fat keq tregojmë dhe njëri tjetrit vetëm urrejtje, jo mirësi. Kreu i Kishës Katolike në veri të Shqipërisë, Monsinjor Simon Kulli, teksa mori pjesë në festën e përmbylljes së muajit të Zojës në kishën me të njëjtin emër në fshatin Dejës, një theks të veçantë vendosi tek familja, divorcet e të cilës sipas tij po çojnë në shkatrimin e shoqërisë. Familja ka rëndësi të jashtëzakonshme dhe të madhe në jetën e secilit njeri. Familja është në qendër të mendimit të Zotit. Shkatrimi i familjes dhe një populli është fillimi i shkatrimit të krejt popullit. Familja nuk mund të jetojë në ndame, vëllezër dhe motra. Nuk mund të ndahet familja duke u ndar burri dhe gruaja, e duke u ndar me matematik fëmijët për gjys, ti kyt, unë kyt. Nuk është kjo familje. Nuk na nevojitet pasuria kur shkatrohet familja, vëllezër dhe motra. Nuk shërben asnjë lloj pasurie kur nuk e kam familjen. Familja është pasuria më e madhe që mund të ekzistojë në tokë. Imzot Kulli, teksa e konsideroi të vështirë situatën ekonomike në vend, tha se vetëm me harmoni dhe bashkim në familje mund të tejkalohet sfida e krizës familjare, burimi i vështirësive ekonomike me të cilën përballen shumë familje shqiptare. Në një situatë ekonomike që është tepër e vështirë, që të mund të përballohet, duhet vetëm të jemi të bashkuar me njëri tjetrin. Bashkimi na forcon, ndërsa përçarja e bën të papërballueshme krizën ekonomike familjare. Apeli Kishës vjen në një kohë kur shoqëria shqiptare po përballet me numrin gjithnjë në rritje të divorceve, çfarë po shkakton trauma të brezit që po rritet me prindër të divorcuar.